Kryeministri Albin Kurti deklaroi se njësitë specializuara të ushtrisë serbe janë vërejtur vetëm disa metra larg kufirit me Kosovën. Në një reagim me mediat sociale, kryeu i qeverisë kujtoi deklaratën e disa ditëve më parë të presidentit serb, për të cilën Kurti tha se Vučić kërcënoi publikisht Kosovën, duke thënë se Serbia do të pres momentin më të mirë të mundshëm dhe do ta shfrytëzojë mundësinë për të vepruar. Njësitë specializuara të ushtrisë serbe janë vërejtur vetëm disa metra larg kufirit me Kosovën, në afërsitë të fshatit Banj të Zubin Potokut. Jemi të vetëdijshëm se forcat armatosura të Serbisë janë duke realizuar stërvitje të rregullta dhe janë duke i përdorur si pretekst për të shkaktuar provokime të qëllimshme në afërsitë të kufirit. Jemi duke vëzhguar me kujdes nëse ata do të përpiqen të kalojnë kufirin, pasi dhe afrimi i automjeteve të tyre ushtarake nuk është normale, shkruan Kurti në rrjetet sociale. Ditë më parë, deklaratave të presidentit serb i u përgjigj si faktori ndërkombëtar edhe ai në Prishtinë. I dërguari Shobase Skobar tha se Kosova ka garanci të mëdha sigurie, pasi pranimi i NATO-s është e gatshme të përgjigjet në çdo rast. Ndërsa krerët shtetëror në Prishtinë kërkuan vigjilencë më të lartë nga SBA dhe BE ndaj veprimeve të Serbisë.